Quartet. Atër mi shëndëruar të televizionit Ziko, këtu me mua është Albana Mesulli dhe Ardit Begjetis, që sa po përfunduan në këngën e tyre në skenë, je pik në zemër. Si kaluat? Ne kaluam shumë mirë, ishim shumë të kënaqur. Ishim kënaqur të jemi pjesë e këtij festivali. Një duet interesant, një këngë. Interesant, na ka lidhë, do të them, Shqipëria, Maqedonia, Kosova. Së bashku këtu në Prishtinë, në të vëzik. Kështu që për mikpritjen. Faleminderit për prezencën e juaj. Si ka kush ka realizuar këngën? Atëherë kënga është realizuar nga Erol Dogani dhe Naim Çukiçi, ndërsa tekstin ka shkruar i madhi Avni Çaili. Avni Çaili. Do të thonë tamam që nga një bashkëpunim i trojeve shqiptare. Çka pritni nga Çelësi muzikor? Atëherë si fillim dëshira ishte të marrim pjesë, shpresojmë që do të ecë më mirë kënga, pse jo? Çdo finalja, çdo këngëtare dëshiron, pse jo? Sigurisht. Dhe plani jonë është që për këtë këngë më vonë ta realizojmë edhe një videoklip të mirë, pasi presim shumë nga kjo këngë. Atëherë unë ju uroj shumë sukses së pari në Çelësi, pastaj në videoklip dhe në çdo hap të jetës suaj në karrierën tuaj. Faleminderit. Atë ne dëshirojmë të përshëndesim gjithë shikuesit e televizionit Ziko dhe faleminderit stafit për mikpritjen. Faleminderit edhe një herë. Nësia ishte jona, s'ka vesh fjallë të mira për këtë televizion dhe këtë festival, edhe shumë suksese tjera. Faleminderit shumë.